mund flasim për Durrësin, po pa shmangshmërisht e lidhim atë edhe me një kolegë gazetar, është Gerry Emiri, gazetari Amfora.al, është një nga le të themi mbrojtësit e sinqertë të trashëgimisë kulturore të qytetit të tij që e bën prezente edhe në mediat e tjera. Gerry, përshëndetje, kënaqësi që të kemi. Nuk e di nëse arrin të na dëgjosh? Gerry në fakt është një nga ata gazetarë që ka sjellë në vëmendje të publikut një numër të madh le të themi skandalesh, por edhe problematika që kanë bënë me trashëgiminë kulturore, me sjelljen e pushtetit lokal dhe jo vetëm ndaj trashëgimisë kulturore të qytetit të Durrësit. Bëhet fjalë për sheku histori, bëhet fjalë për ndërtime, bëhet fjalë për mure rrethues, kulla të cilat të paktën gjatë 30 viteve të fundit, herë më pak dhe herë më shumë, janë dëmtuar, janë konsideruar të paktën si rënoja të pavlefshme dhe janë zëvendësuar o me pallate o me ndërtime, ose me porte, si në rastin konkret për cilin po flasim. Atë jam dhe një fjallin kolegu tonë, Gerry Emiri, cili në fakt nuk është se ka rreshtu. Gerry, letë vim të kë shkatrimi fundit, të kë zhduke e fundit të trashëgimi sonë historike. Më gjithë Slavio dhe Dori, së pare falinderit për apsiren. Besoj si që dhe ju e parashtruat, bëhet fjallë për një nga monumentet e trashëgimisë kulturore me rëndësi kombëtare, absolutisht jo vetëm për qytetin e Durrësit, duke pasur parasysh se është një monument i ndërtuar rreth 16 shekuj më parë dhe shërbente si fortifikim, pra bëhet fjalë për një mur fortifikues i cili ishte i pajisur dhe me kulla dhe shërbente dikur për mbrojtjen e qytetit të Durrësit në pjesën veriore. Kemi parasysh që rëndësia apo forma e ndërtimit të murit është ngjashme me ato që ne shohim pranë qendrës së qytetit të Durrësit, siç janë muret prantorës veneciane apo shëtitorës Taulantia. Pra kemi të bëjmë të njëjtë nivel ndërtimi. Megjithatë, nëse më lejon dorë këtu, kurioziteti është ky. Duket se çdo gjurm, të paktën sa i takon Durrësit, që ishte një nga perlat, le të themi, xhevairët e trashëgimisë sonë dhe historisë sonë, po zhduket, besojmë, në Durrës kuptohet, perceptohet të fakti që nëse zhduket çdo gjurm, gjithë pastaj armiqtë tanë brendshëm të jashtëm kanë të drejtën thonë që ne nuk kemi ekzistuar kur këtu. E vërtet, në fakt, nga se këto gjurmë të prekme, cilat janë materiale, arrin një moment saktuar pra të zaurohen, absolutisht që, si të thuash, materialet e shkruara mund të ndryshohen apo transformohen, qoftë duke i manipuluar qëllimisht. Monumentet, objektet e prekshme janë ato cilat qëndrojnë kokëfort për balë gjitha argumenteve që mund t'jepen dhe ndihmojnë shumë për të dëshmuar trashëgiminë tonë kulturore. Dhe nga ana tjetër, ndihmojnë jashtëzakonisht shumë kërkimin shkencor. Pra, këto janë monumente ku her pas here bën kërkime arkeologjike, bën sondazhe, studime të ndryshme i marrin në referenca, dhe jo vetëm kaq, por shkohet me grupe studimore, gjithashtu her pas here përfshihen në publikime shkencore dhe gjitha kjo bëhet normalisht duke i fotografuar dhe duke i pasur në gjendje fizike. Pra nuk mjafton më dokumentimi dhe në rast se ato nuk ekzistojnë më fizikisht, tash është lehtësisht e nxjeshme nga konteksti dhe e manipulueshme origjina e tyre apo format e ndërtimit. Gerry, në fakt Cezari dhe Pompei kanë përshtypjen me gjitha radhat e ushtrisë të tyre, janë treguar shumë elegante dhe më dashamirës ndaj vendeve, ndaj pikave ku kanë zhvilluar betejat e tyre në Shqipëri, si ka qenë Durrësi apo dhe Ori Kumi etj etj. Ndërkohë që janë le të themi drejtuesit e pushtetit lokal ata që në mënyrë të vazhdueshme i kanë sulmuar këto barbarët. Janë ata që praktikisht kanë shkatruar trashëgiminë kulturore dhe vazhdojnë ta bëjnë një gjë të tillë. Pas denoncimit që i keni bërë ju, këtij rasti do ta konsideroja skandaloz, por në arradhën e rasteve të tjera, cili ka qenë reagimi i autoriteteve lokale, por ndoshta edhe i asaj koshiencë apo ndërgjegje që ka mbetur nga bota akademike shqiptare? Unë bërinës nga kjo e fundit, pra fatmirësisht ka një loj ndërgjësimi shumë lartë absolutisht nga të gjitha sa cilët janë profesionistë të fushove të ndryshme, duke filluar që nga akademikët, arkeologët, arkitektët, urbanistët dhe gjithë me radhë, të cilët janë mëse të shqetësuar sepse kësaj radhe është arritur një të thuaja kalimi një limiti i cili deri më sot ishte i panjohur. Pra, është në rastet e radha në Shqipëri ku një monument i trashëgimisë kulturore, pra që është i kategorisë së parë, që mbrohet nga shteti së pari dhe së dyti, që ka një zonë të mbrojtur, pra një zonë
buferike ku nuk duhet afrohesh sepse është miratuar në vitin 2016, pra ka një mbrojtje ekstra, jo vetëm që nuk respektohen distancat, por arrihet deri aty sa të shkatrohet fizikisht, pra të rrafshohet një pjesë e monumentit rreth 25 metra dhe absolutisht që ka shkaktuar një lloj tronditje në gjithë këto qarqe profesionistësh, të cilët na kanë sjellë komente ndryshme dhe kanë nisur një diskutim midis vetes për formën e qëndrimit që ato duhet kenë dhe nga ana tjetër për sa i përket institucioneve, siç shkrimi e tregon, pra duket që institucionet kanë të gjitha një çorganizim të organizuar që do thotë se nuk kryen detyrat e tyre funksionale, për shembull inspektorati kombëtar i mbrojtjes territorit, inspektorati vendor i mbrojtjes territorit në varësi të bashkisë Durrës dhe policia e shtetit gjithashtu nuk janë përgjigjur një kërkese për të ndërhyrë nga drejtoria e kulturës në Tiranë. Pra institucioni kulturor njofton se monumenti po rrezikohet seriozisht nga punimet dhe asnjëri nga institucionet që e ka detyrë funksionale zyrtarisht, siç ata janë përgjigjur për media anfora, ato thonë se ne nuk kemi bërë asnjë inspektim, ndërkohë që nga viti 2020 drejtoria e kulturës i ka kërkuar që ato të ndërhyrin dhe të marrin masa për mbrojtjen e monumentit nga ndërtimet që po kryeshin atë zonë. Pra si thua, është një situatë e cila është e paralajmëruar dhe duket që institucionet kanë një problem thelpsor me kryen e detyrave funksionale që ja ngarkon ligji. Megjithatë, flasim pak për koncesionin e portit të Durrësit, sigurisht në qytet do të kemi ish arabët, se janë përgjithsisht shqiptar, thjesht i ka kap pak dielli. Dhe në Porto Romano, çfarë po ndodh? Ky transferim do të jetë atje porti i ri i shërbimeve i qytetit apo jo? Po, në fakt, pra shikimet dhe masterplani është që porti i ri, pra porti i madh aktualisht që është në qytetin e Durrësit, pra brenda, do të kalojë në zonën e Porto Romanos. Por paralelisht, më herët që nga viti 2015, qeveria shqiptare ka dhënë një koncesion për ndërtimin e një porti hidrokarburësh. Dhe fillimisht në fakt ky port ishte në anën tjetër të monumentit të trashëgimisë kulturore, nuk e prekte atë, por ne pam që me dy ndërhyrje dhe ndryshime nga ana e qeverisë e kuvendit, sepse janë miratuar ligjet në kuvendin e Shqipërisë, me kërkesë të kompanisë koncesionare, në vitin 2018 dhe në vitin 2020 porti hidrokarburëve u zgjerua, duke marrë jo vetëm më shumë territor, por duke ndryshuar dhe destinacionin. Pra jo më vetëm port hidrokarburësh, por dhe port për përpunimin e mallrave rifuzho apo ato që mund të jenë në kontejner, duke bërë gati një port miks. Dhe në këtë moment, pikërisht në këtë pikë, pra ne kemi në vitin 2018 kemi pikërisht kalimin në anën tjetër të kodrës, si do ta quaja unë, ku gjendet dhe monumenti i trashëgimisë kulturore. Dhe ky port e prek në mënyrë të drejtë për drejtë dhe pasojat janë më së dukshme. Më pas, planet për zhvillimin e portit të ri absolutisht që janë në një zonë me risk arkeologjik. Ajo që duhet kemi parasysh në fakt është se në këtë zonë janë gjurmët e para të banimit të territorit Durrësit që në periudhën e prehistorisë. Pra nuk flasim më vetëm për murin i cili është i antikitetit të vonë, po flasim edhe për vendbanime të cilat janë në prehistori. Pra është baza e dokumentimit të jetës, jo jetës urbane, flas, po të pranisë së njeriu në territorin e Durrësit. Pra kemi të bëjmë një territor jashtëzakonisht shumë pasur nga pikpamja arkeologjike, qoftë toksore, qoftë edhe nënujore. Gjeri, sigurisht kemi të bëjmë me një precedent shumë të rrezikshëm, i cili me siguri do t'i aprugën edhe sjelljeve të tilla vandale nga ana e pushtetit lokal ndaj trashëgimisë kulturore. Po ndërkohë që ti më flet me shumë emocion, sigurisht është qyteti yt, qyteti ku ke lindur, ku zhvillon veprimtarinë tënde, sigurisht ja njeh shumë mirë, le të themi, kthesat edhe rënojat. Si është sentimenti, si është emocionalisht popullata e qytetit të Durrësit ndaj këtij shkatrimi të radhës? A ka ndonjë mundësi reagimi, pra apo do ta pranoni si çdo gjë tjetër, megjithëse keni pasur edhe momente protestash edhe kundërshtie. Po gjithsesi kemi të bëjmë me një moment shumë kyç, kam përshtypjen. Absolutisht, në fakt, ajo që ne kuptojmë nga biseda ndryshme, pra qoftë me profesionistë apo me qytetarë, ka një lloj shqetësimi shumë të madh për shkak të nivelit të dëmit që shkaktuar. Pra, kishte parë që të shkatërrojë dhe të rrafshojë një monument kulture me status i mbrojtur dhe të gjitha me radhë edhe për ngarancia që ka. Por ajo që, si thua, ka krijuar një lloj fryma apo kulturë të keqe në Shqipëri është fakti që qytetarët shpesh herë kërkojnë një reagim nga autoritetet që janë mbi ta, pra nga institucionet. Dhe kur ata shohin që institucionet nuk ndërhyjnë apo nuk marrin masa, për i vërtetës ka një lloj dekurajimi që edhe nëse qytetarët apo ekspertët do të reagojnë,
Si thuash, nuk është se do ketë një vendosje të drejtësisë në vend duke pasur parasysh këtë model. Pra, në rastin konkret për shembull, janë ezauruar të gjitha rrugët institucionale. Pra, të gjitha institucionet e shtetit janë në dieni, disa mundohen ta dërgojnë përpara, domethënë, procesin apo detyrat e tyre funksionale për ta bllokuar dëmtimin apo rrezikimin e monumentit. Dhe nga ana tjetër, institucionet saktuara pra nuk bëjnë detyrat e tyre për cilat janë ngarkuar. Dhe në këtë kuptim, qytetarët përballen me një model i cili nuk ofron zgjidhje afatshkurtër dhe i cili ka po themi të gjitha këto shkopat në rrota që e vonojnë ndërhyrjen duke sjell pasojë të tilla për trashëgiminë kulturore. Megjithatë, pra duke pasur parasysh atë që ka ndodhur në Durrës, në këtë lloj niveli nuk është se ndryshon për shembull nëse dikush shkon edhe prish, nuk e di, amfiteatrin e Butrintit, apo nëse ndërton aty, pra e njëjta situatë është monument me status mbrojtje, ka edhe një zonë speciale mbrojtje që është marrë me vendim të Ministrisë së Kulturës në vitin 2016, dhe nga ana tjetër, jo vetëm që punimet kryen aty pranë, por arrihet deri aty sa rrafshohet monumenti, pra shkatrohet pjesa simbol që ishte pjesa e portës. Ato quhen muret e portës, pra ka qenë një fortifikim ku ka shërbyer për ta mbrojtur qytetin e Durrësit dhe ka të paktën 16 çeku i cili ngrihet aty, pra që në periudhën e antikitetit të vonë. Gerit, faleminderit shumë për gjithçka na solla. Faleminderit shumë për intervistën, pa dhe për punën që po bën. Faleminderit. Faleminderit juve profesionistë, ditë të mbarë.